Nëse Edi Rama do ta kishte thjesht një apel politik në emër të mazhorancës, vërejtjen e tij ndaj SPAK do ta linte me aq deklaratën që bëri në Kongresin e Partisë Socialiste. Por ai e vijoi sërish një javë më pas duke rritur dozat dhe duke përmendur me emër Sali Berishën dhe Ilir Metën si të pandehur të mundshëm të prokurorisë speciale. Tani edhe nëse SPAK ka nisur vërtet punën me dosjet e peshëve të mdhenj, do të ngadalsoje do ta shtyj procesin nga që do të duket sikur e bën me urdhër të Ramës. Sigur edhe të mos ketë prapa skena e mesazh të koduar thjesht nga deklarata, Rama i ka bërë një dëm të madh si SPAK-ut ashtu edhe penalizimit të Sali Berishës dhe Ilir Metës, duke i dhënë një certifikat viktime çka i forcon më shumë në situatën më të keqe për dyshen më të mbrapsht të politikës shqiptare. Edi Rama dhe mazhoranca e tij i kanë të gjitha mundësitë e rrugët për të ndihmuar SPAK-un në hetimet e tij si ndaj Berishës ashtu edhe ndaj Ilir Metës, të cilët kanë qenë edhe qeveritar disa herë për këto 30 vjet. Mazhoranca i zotron kapacitetet investigative dhe ato ligjore për të përgatitur jo një, po 1000 dosje të kopësitur arresht, siç bëri Monika Kryemadhi për inceneratorët që shërbeu si bazë për arrestimet e Lefter Kokës dhe Alqi Blakos. Edi Rama të paktën për gërdecin 21 janarin apo edhe video përgjimin e famshëm ndaj Metës i ka të gjitha resurset për të zgjeruar dosjet që mund t'i çojnë në prokurorinë speciale. SPAK-un mund ta kritikojmë sa të duash ne si publik, pasi realisht nuk po e përmbush pritshmërinë e madhe që kemi ndaj drejtësisë së re. Por në përgjigjen e tij kreu i SPAK Arben Kraja ndaj Ramës kishte totalisht të drejtë. Mes rreshtave ai tha Edi Ramës se SPAK punon me denoncime e jo me deklarata, duke nënkuptuar pikërisht furnizimin me dosje dhe denoncime nga ana e qeverisë. Ndërsa gjatë kohës së mbretërimit të Adriatic Lallës, qeveria e Edi Ramës dërgoi disa dosje në prokurorinë e përgjithshme. Me ngritjen e SPAK-ut, qeveria nuk ka përpiluar asnjë dosje për korrupsionin e paraardhësve të tyre. E kjo natyrisht që ka një qëllim të caktuar, pjesë e kodit që politikanët shqiptar kanë ndërmjet tyre. Shajnë mallkojnë me fjalët më të rënda njëri tjetrin, por kur vjen puna tek faktet dhe aktet zyrtare nuk lëvizin as gishtin. Çfarë nuk tha para vitit 2005 Sali Berisha për Fatos Nano dhe ministrat e tij, por kur erdhi në qeveri nuk përgatiti asnjë dosje ndaj paraardhësve. Të njëjtën gjë po bën Edi Rama e kështu ka bërë edhe Ilir Meta. Kryeministri nuk ka bërë të paktën asnjë veprim deklarativ, por bën propagandë boshe çdo minutë në televizion e rrjetet sociale. Me që i ka mundësit në përmjet OSHE-s dhe tatimeve të bëj vetëm transparencën e vilave të famshme të gjirit lalzit e t'ja jap medjave. Kush i zotron, kush ka paguar taksat në hipotek, sa është vlera e tyre dhe si përfaqja. Çdo e dhën zyrtare në lidhje me vilat ekskluzive të politikanëve e zyrtarve të lartë mbahet sekret, pasi aty banojnë edhe antarë të lartë të mazhorancës dhe njerëzit e Edi Ramës, i cili thjesht i ka bërë një shërbim të madh Sali Berishës dhe Ilir Metës. Sa më shumë që i përmend, aq më shumë i faktorizon e i jep mundësi të kanalizohen në polemikat e ditës e të mbushin ekranet aq sa u kanë zënë syt njerëzve. Nëse e ka seriozisht, Rama thjesht të përpiloj dosje e t'i çojë në SPAK, ose t'i plotësoj dosjet e dorëzuara vite më parë pa folur fare, madje asnjë fjalë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.